mos të arroni të në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Ky ishte 25 vjeqari që u gjetë pa jetë në palester, nuk e besoj që i ke ka shpejtë. Një një e rëndë ndodhi në Elbasan, ku një i ri u i vdekur brenda ambjenteve të një palestre, a i është identifikuar si shtetasi Stavri Bardhi, Burime bojnë me dje se i riu ka që një apasionuar pas palestrës dhe nuk përja shtot mundësia që të ketë marë stimulant për të rritur performancen gjatë stërvitjes, nuk e besoj do të që i ke ka i shpet stavri bardhi, do më mungor shumë gjithmon e do të kujtoj për një riu me zemër të madhe dhe për të gjitha ato histori të bukura që kemi e që u prejnë në mes sot, ngushëllimet e mija të përzemërta Nikos, Lelës, Kristi Tenisit, Zoti u dhën forcë të përballoni këtë humbje të papërshkueshme që na brëngosi të gjithëve, qofshi xhenetit shok. Shkruan një shok i 25 vjeçarit me një dedikim prekës në Facebookun e tij. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë like dhe subscribe.